Jemi kthyer në studio ku sot në fakt po ndjekim dhe po komentojmë takimin e Melisës edhe të Fationit. Por përpara se të shohim pjesën e dytë të takimit, kam një njoftim për të gjithë ju që jeni të interesuar për të marrë me qira makinat më të fundit dhe cilësore në vend. Ato i gjeni tek rental.al. Rental.al është një ndër udhëheqësit më të mirë në treg për makinat me qira me performancën më të lartë. Andi, çfarë makinash ka atje? U kanë BMW X6M, Porsche Panamera, kanë Benz G-Class, kanë GLE Coupe, S Coupe, BMW M4, Bentley, Range Rover Sport C-Class, edhe një ca modele të reja. Gjithashtu ka marrë vesh janë duke porositë edhe makina tjera akoma dhe më komode edhe për njerëzit që dëlien sa më mirë momentin që bëjnë udhëtim. Edhe më të bukura se këto që kanë aktualisht. Ku mund t'i gjejmë ana? Për të gjithë ata që duan të marrin nga shërbimet e rental.al, duhet të shkojnë në Durrës te rruga Mujo Ulqinaku. Nëse duan që të prenotojnë makinat, me anë të numrit të celularit si dhe me faqen e Instagramit rental.al. Okej, dhe ju që vini nga jashtë për pushimet e fund vitit mund të porositni një makinë në rental.al. Një telefonat dhe ata janë pranë jush me shpejtësi, cilësi dhe korrektësi. Ndërkohë që duhet të ndjekim sigurisht pjesën tjetër të takimit të Melisës dhe Fationit. Qa do të dali? Se na doli këshu në këshu të të tërë direkt. Zhu, zhu, zhu. Zhu, zhu, zhu. Andoni. Vetëm një? Kjong. Deng. Të marrë shikon? Të japë shikon të? Do me apërë si mua? A. Ta bëjë që që? Nam. Nam. E ishte për mukë që qërë i im. Nam. Për nukë të më varë. Po ta dhe? Do martohesh ti kur të bësh fëmijë, apo të bësh fëmijë fal? Martohesh. Po harë tani zemra, ajo është diçka që vjen shumë. Njëse të i bësh ti, po. Po, po. Ajo është diçka që ndodhë. Nuk e përcakton dot, do jesh i martu apo jo. Mjafton të jem i lumtur, atë zgjem te. Ti ke qejf martesë? Shumë. Hë? A dhe mund të ishte imagjinoj? Hë. Një kal të bardh. Si punë kësaj, po ti të kali pa. Si jo, e di çfarë mendoj, domethënë pyetje më konkrete. Si ke menduar ti dasmën tonë për shkakun një të ardhmë, me supozohet se ne mund dalim të përputhur? Në altar me vëllain, titin, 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 titin. Sa bukur. Pa, po do të kem dy gocat para. A dhe pastaj... Po qëmë? Me vërën qënje. A, duhet dhe një qënje. Po ti e në gotët e mdha e njërë. Që mos të arraj. Sa budalaqë. Më ka një nga të komë, nuk e existon me. Pastaj, sigur që duan plajët e dasme. Pra ma, du tjetë gjithë njërës dhe mi më dashë. Gjithë, duhet më ngoj asë njëma. Dhe ma të shëmë zemë për shëmë vullë. I kemi aty, e? Po ishtë dashët e mi aty? Gjitha aty rrjeshtë, da mi gjelle donore, si thë qimë se arre. Po gotët e përputën? Gotët e përputën? A, mendoj e mirë. Përveç njërës, gjitha gjithë. Nga da ta që të vimë. Dikush dhe në vimës për dasha mirësi. Qap? Dikush për urrejtje. Unë gotët i kam këshu e ndër, i kam dopsi. Mendoj që t'ja vë unë gotëve, që t'ja vërë qunit. Ne. E di se kam emrin e djallit unë? Augusto. E di si duhet të vë emrin gocës unë? Ta them apo jo? E ty... Anabella. Po ty sikur ta ndryshoj emrin, dhe kësha mua. Si të ndryshoj emrin? Po jo, me se s'ka një dhe emrin. Ta vë emrin për shumë kafe me sheqer. Mua me. E pi pa sheqeru. E do shqeta dhja? Ja shë drejt në sytim. Shikoj. Ti që kanë dretë se? Kujdes. Të që kemë kujdes. Se do të ndosh. O, ka shumë, e disa jam qëllë që e di më së të tje. Këti na e për ke për? Dhe ka unë kam të të. Sigur? Sa sigur dhe? Shumë. Vdik. O, vdek, shu qa. Po si o thua vdic, ti je ko mirë, ti je ko shend me vetën, që qëfar do që ndjej unë, ndjej dhe ti? E, di. Që ndjej ti? Pra në të jose vdica. Që ndjej, Fatjan? Si zim, kur të kam parë, kam thënë...
E kupton vetë tani. Pastaj te dyta tash. Te ke treta. Të shikoj. Kjo është të. Pa tja. Mirë se sërë gjë e keqë të tjërë. O, dhe është e di qale perversi jeti. Do thënë, prit, ti shfaqës si t'il, po je ka që ndjeshëm, ti bëve të të tjërë si budala. Sa të ëmbël dhe sa romantik në këtë pjesë të dytë, unë shijova shumë. Dhe shiqyu që ishin në një rrugë publike, që ishte dodur. Po, kam përpikën e kishin harruar fare, po prapë se ku ishin. Ishin në botën e tyre, duke folur për të ardhmen e tyre, planet për martesë, fëmijët, sa do bënë, si do i vinit emrat. Po, pse po qeshni kaj shumë ju të dy? Po, më qeshë. Ka një ndryshim nga takimet e tjera, Bora, se paktën ka kuptuar që për të qenë në një marrëdhënie apo për të lidhur duhet edhe folur dhe diskutuar se vjen të paktën në ky takim pam që ju folët diskutuat dhe prekët tema shumë delikate të bukura. Po tani dy takime intensive të tretë. Po planet për të ardhmen ju përputhën? Ishte të njëjtat ide për dasmën për fëmijët? Po po. Të njëjtat ide, ëh? Edhe për të ftuarit që do ishin në dasëm përveç njërës. Kush është ajo njëra që nuk vjen tjetër në dasëm? Dihet botërisht antipatia ime, Bora, s'kam nevojë. Unë uroj ja mund e ndjem vet. Ska të njerëz që jam zënë në dasëm. Po. Se ti duhet të sindi në dasëmën tuaj. Unë uroj që Melisa të gjej njeriu në duhur një jetë dhe të kaloj atë altar vetëm një herë në jetë me gjatë të dyshoj. Po gjithsesi, I uroj që të ketë dasmën më të bukur kur ta ketë. Shikoj ju të dyja sa herë bëhet fjalë për njëra tjetrën, thoni fjalë vërtet shumë të rënda. Melisa thotë dihet antipatia ime. Ti thua uroj që ta gjej. Antipatia për fëmijën që bën. Antipatia e jetës, po edhe dëgjon çfarë. Të shkelësh vetëm një herë në altar. Me gjithë se dyshoj. Po ti turp gjithë se dyshoj. Që edhe altarin ti e përdor për ofendim. Turp, dakord, është mendimi im zemër. Shqyr që kishë mendimi im zemër. Edhe kam përshtime në zemër. Zemër, vetëm pionire s'kem sumira. Zemër, mos kalo në ofendime. Se që kam bërë unë jetën time. Po ti ku e ditë që kam bërë unë jetën time. Mos kalo ti në ofendime. Ti ku e ditë që kam bërë unë jetën time. Apo ti mund të kalo. Edhe ti si mundesh më ofendu mu për gjërat e mia personale. Apo ti mundesh se je si unë smundem. Zemër, të lutem, thjesht mos ngri zërin dhe diskutojmë si njerëz. Nuk mundem të flas qejt me ty, më kupton? Sepse nëse ti nuk të mbron një studio, ti nuk se ti ishim në një drame, do të ndjerë anën time më të keqe. Po, pa me rak se kam dhënë anën time më të keqe. Në rregull, pra do të bëj degradim, mua vete shumë më keq. Degradim, vete do gjë jashtë të rrahme, se ti zonë, se kaq. Urdhëro? Ka dhe më shumë se kaq? Ka dhe më shumë se kaq. Do të më thoj ti ta për i kafe, do më thoj do kaloj inshallah e dyshoj thotë që do kaloj shumë se herë. O zemër, ky është mendimi im që kam për ty, si? Se duhet të synohem për këtë mendim, përderisa unë jam këtu dhe do jap mendimin tim. Unë do jap mendimin tim për ty. Ti nuk ke logjik për të ndaj gjë. Dakor, nëse ti mendon që nuk kam logjik, ky është mendimi jot, ama edhe ky është ofendim për mua, ama unë se marr si puna jote, mos i merr kaq. Po si ma thush kurv ti mua dhe s'po e marr profendim, a jenë të rezi që a thumë? Kush po thot që je t'il me? Po e ke bë pra më para? Kush po? A jenë të rezi, se rezi që ke? Ti kujdes me tonë të? Po se përndryshe qa? Si që përndryshe qa? Si që përndryshe qa? Përndryshe qa? Po përdit maj? Po pse pa edukat si puna jote jam unë? Po ku ka ma pa edukat si të ashtë ma të shaloj që të folë ti? A ke artu në këtë studio, kemi gjithë të drejtën që të themë mendimin tonë për se cilin nga që janë këtu patë në nuk bërta si puna jote. Nuk bërta si puna jote. Merë edhe mëso se si debatosh, ka arë nuk të përbalësh me gjërat të dhe me fjallër banal nuk flasë si puna jote. Unë nuk flasë me fjallër banal, zemër. Ti sa po përmonde këtu një fjallë banale që asë nuk duhet ta kishe përmondur. Ti ke mua më rrofshin, po shqyë me zonë se për tjetër ofendimet të bërë ti këtu zemra ime. Inshallah të qofshin këto që janë. Po po, se qofshin këto që janë, ato se di fjatë e din ato. Mos flit për tjerë, kjo është e gjitha. Qao, përbaloj debatet ashtu si që janë për të përbalu, jo me ullurim asë puna jote. Mara, unë nuk e kuptoj marrëdhënien e Melisës edhe të Sindit. Unë do të rregulloj edhe pak. Do kalojë ndaj. Ato nuk kalojnë se ti e gënjesh. Janë të fryra ndaj njëra tjetrës, e kemi parë këtu dhe erë të tjera, më bën përshtypje me Lisa sepse e kam vlerësuar në debatin e parë që pati
se nuk po, reagoj se dhe, janë, dhe vlerësova të mbritjen tënde dhe heshtjen dhe të rejqen. Me gjitha të sinditi në këto batuta që përdor, që nuk janë batuta, po janë shumë therse, fjalë therse, dhe që mund të lëndojnë personin, vare dhe nga kontekstin në cilën ja thua, dhe në situatën që ja thua, dhe në këtë situatë që ishte takimi saj, unë nuk do të preferoja për kundrazi, do më thënë nuk e gjej të pavëmë ato vlerësime që ti thua. Po mirë më Arian, më falë, në momentin që dikush të jetë të thotë që... Se ishte kjo përshafim? Melisa? Ok, vajza, ju bërë që të dorë me njëra tjetërën, për rëndësi ka që i keni djemë që ju më kushë allanë në fond. E shëf se jo, ishte problemi, Bora, se kush donë përbalon të mua nga këta që janë përbalon. Nese. Të përbalon me danë të tua? Normalisht, me që se erdhe dhe më da një përqafim në këtë moment kritik. Bravo, e përbalon të sindin? Naturisht. Në dohet, a kalon drisë. Ok, rëndësi, të përputheni me njëri tjetrin. Sindir, jo përprisja përgjirën e Sindir. Sindir, thash, nuk jam as pak dhe akord me këto goditje shumë të forta dhe elmuse që ti në shohë. Në momentin që unë shofë që, e kam përshpërë këtu shumë hema vajrë, që shofë që edhe kjo pjesa e antipatisë, dhe akord, neve mund të kemi pasu një debatë, ka shkuar, ka degraduar, ashtu si ka degraduar, të duja kemi thënë gjëra që nuk duhet i kishim thënë adite. Unë mendoj se gjithë shka duhet mbahet më vonë në atë kuadrin që unë nuk e kam cekur më. Ama në momentin që këto janë gricjet këshu, këto duhet përbalohen, sepse të tjilë jemi si njerëz. Po pëse nuk e merë me sportivitet? Jo, me sportivitet e ka marë, ajo se merë me sportivitet sot. Bëj një batut më të këndshme që dhe mund të qeshim, po jo të lëndosh me një përgjigje shumë më të rëndë, se sa ajo që mund të ishte për ty. Në të rrasë më ofendon dhe mua, jo vetë një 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 dasëm. Do të qosh ti në dasëm. Se është ofendim për përfatja. Do të qosh ti në dasëm. Se po bësh fjalë për dasëmën tonë, dhe asa nuk duhet një. Nuk ishte për ty. Po mirë, dhe si ju, unë thashë, që ofse ju dhe të dojnë një kështu. Në qofse ju do, unë thashë, ju uroj qdo lojgjeje të bukur. Ama, mendimi im kjo ishte. Në gjohë, është mendimi njëtë, po shumë kështë për një temër, të thua që ti nuk do kjerë dhe të një dasëm. Logikisht, unë e di që ti e një gocë e mirë, nuk e mendojnë gjërat para se të thua, por shumë fyrështë. Edhe ajo, bravo, i qofë që nuk... I mbanë, se tisha unë mënda asaj, ti di reagimet e mija. Po s'ka lidhje, gjithë kemi dy dur për i kokës e unë fund farë. Nuk është qështja për të rarë, të s'kime arë për të rarë, kjo është kuptimi. Po ti me plan, si me ndonë, ka sindi të drejtë, ka sindi të drejtë, në si kam dhe unë ardu batutat e mija, pak me më darë, fati omër, sa doja të dërhyja. Fati omë. Sa isha bo gati më ndërhyjë, më të drejtën. Okej, sindi në disa raste tjera ka të pru, por që sot në fakt nuk nuk e besoj si ishtë ofendim, sepse ta shpresoj të të shoh në altar. Por dyshoj që do jetë vetëm një herë. Nuk e dyshoj që do jetë vetëm një herë. Ajo është që ta shpresoj të të shikoj. Edhe unë një mërra që dyshoj që do jetë vetëm një herë. Kjo nuk është ofendim. Masa ishtë ofendim. Kim bashkë, masaj pra. Jo, jo, fali se kam përsh, nuk besoj. Me vlanë, prit fakt të një se duha të ndalem të këtit. Ndërkoj që në këtë moment qohesh edhe për qafon Sindit, pas ti debati që patim me Melisën, ti në fakt ishte një nga djemë që ke patur takime me Melisën dhe takime që kanë shkuar shumë mirë, madje në një moment saktuar i ke thënë Melisës që janë më shumë tek ti se sa te Sindi. Okej, kjo tani do të thotë që për qafova Sindin edhe hodha poshtë takime dhe Melisës. Kjo është thjesht... Okej, për momentin... Isha e zënuna. Për momentin në dojë që Sindi ka të drejtë në këtë që po diskutonë. Një moment që Sindi me gjithmen po gjendë ishte në veshtirësi, me që Melisa shkoj për qafoj Fationin, kjo ishte... Nuk besës ishte një gjest shumë i bukur nga anë ajote, sepse ti gjithmonë këshu i bënë edhe herën tjetër kërë ka zi Sindi më duket me Fationin, ka qenë? Jo, Sindi me muti ka arën ke për qafu mu. Dhe kjo është e shumë vetëm si talje, ata jo... Ka nevoj për mbështetim, sepse edhe ma te kam dalë. Jo, tjeshtë të momente kisha nevoj qëtësosh, edhe Fationi marrë. Okej, edhe nuk edhe e pashe kisha nevoj të qëtësosh, edhe shkohet për qafove. Po, gjykoj veprimet e mija, sepse me vjavu i gjykoj nga pi. Për deri sa gjykojnë veprimet e ti, do gjykoj dhe veprimet e tjera. Pasaj unë asë një moment si ndi se ka më posh, si ndi është gjykojnë në preferencet e mija. Jo, bëndi si bëjnë dhe mos bëndi si të asë një moment nuk do lejoj asë kush të që si ndi të ahudi posh. Dhe e sa ti e mund këtë mrejnë, pastaj, kur talo në është gjë tjetër. Me vlanë, po si të duk takimi i Melisës dhe Fationit njërë? Kur ishi e ataj që shkonin ka ishmir me njëri tjetërin? Pe Melisat dhe mua s'pja zhjetë.
Që më tonë fatjonë, se tim se gjithmonë dikur shkur drejtoha ty me të bo një kritik, ose me të do një shembol, ti gjithmonë i mërë me të qeshme, kjo është budala, kjo është digjo, që me fërë me ty? O, me Lisa, si gjithmonë shkërqen e takimet e saj, se saj vërtet është... Kjo është takimi më i bukur që egziston një kjo pasat dhja. Si shpesojnë të Melisa me me blanin dhe me Melisa. Një sekund të dishe pak të janë. Po, unë po thoja që më mirë në këtë takim ka qenë Fationi, jo se Melisa ishte keq, ishte shumë mirë në mërë, por Fationi më duk shumë i përfshirë. Ka pa një moment të vogël, kur Melisa e pyet për dasmën, kur fillon bisedën dhe Fationi gjithë qetësi dhe shumë intimiteti thotë, zemër shiko, se... Ajo fraza zemër shiko, më duk shumë e njërë. Ju kam su thoja që më njërë. Shë Fationi. Komplet ndryshe dhe shumë i vërtet se sa në takimet e tjera që kemi parë gjatë këtë. Edhe e kemi shijuar të gjithë, të paktën deri në këtë pikë takimin tuaj. Megjithatë, kemi ende për të parë në fakt nga takimi juaj, por vetëm në pjesën e tretë. Përpara publicitetit dua t'ju kujtoj edhe Thai Home. Aty ku shtëpia juaj vizhet me klasin dhe stilin e punimeve orientale aziatike. Mjeshtria artizanale dhe përkushtimi i jashtëzakonshëm për detajet janë disa nga karakteristikat e këtyre dizenjove unike, të ideuara për të shtuar ngjyrat e ambienteve tuaja. Një tjetër veçori e rëndësishme është se çdo produkt është i certifikuar nga Tajlanda, ndaj Thai Home ofron garanci për efektet anësore të drurit. Larmishmëria e aksesorësh dekorativ duke nisur nga setë relaksi, tavolina ngrënie, ndriçues, piktura me gjethe lotus dhe vazo qeramike të sjella tek ju si produkte që mund të rezistojnë çdo kohë dhe stili. Jepini kuptim festave të fund vitit me pafundësi ide dhuratash dhe nxitoni të vizitoni showroomin tonë në dy filialet, Bulevardi Gjergj Fishta pranë gjykatës së rrethit Tiranë dhe në rrugën Egnantia Lagja numër 4 Durrës. Frymëzoni nga detajet unike për hapësirat tuaja dhe filloni të ndjeni diferencën. Kalojmë në publicitet.